Kjo jo që është dyftyrësi, por standardi dyfisht është një manipulim ekstrem i komplet reality showit Big Brother, është një paftyrësi dhe një dyftyrësi e secilit që është aty, Ledionit, Arbrit, Monikës, Sara Hoxhës, Top Channelit, stafit Big Brotherit, kamermanit, pastrusit, secilit për të në, sepse në momentin kur ti pranon pa dyftyrësi të tilla dhe padrejtësi të tilla, pa tjetër që nesër kanë më të bo edhe ty. Tani secili do të duhej me shku mi komentu dhe mi thonë, o kthene Gretën, kthene, o nxërë Juelen, njërën për dyja, se edhe me majt Juelen, edhe Gerta jashtë nuk funksionon mo. Me këtë veprim që sa po u bu, o duhet me dal Juela jashtë, o duhet mu bu me një herë rikthimi Gertës në shtëpi. Se kjo është paftyrësi, dyftyrësi, më vjen shumë keq që je në këtë pozicion, Ledion Liço, se s'o shprit që ti me ardhë në këtë pozicion. Turp.